Tregu i pasurive të paluashme në Bregdetin e Durrësit po ecën në një rrugë të sigurt pas periudhës problematike që nisi me pasojat e tërmetit të fundit nëntor 2019 dhe vijoi me masat kufizuese nga COVID-19. Këtë vit, sipas monitor, tendencë është blerja e shtëpive nga shteta si Çek, Polak, Kosova dhe nga emigrantët, ku zona më e preferuar është Qerreti. Çmimet e favorshme kanë sjell rritjen e kërkesës për të pasur apartament në Bregdet në ndërtime të reja. Kërkesa në Qerret dhe Golem është orientuar më tepër për shtëpi me hapësirë të vogël dhe me çmime të lira. Për zona turistike nga ura e Dalanit, Golem deri në Qerret, është rritur kërkesa për apartamente 1+1 me vlerë deri 35.000 euro. Nga 90% e blerësve, 40 janë shtetas çek dhe polak, 20 deri në 30% qytetar nga Tirana që dëshirojnë të shfrytëzojnë apartamentin vetëm për stinën e verës dhe 30% e kërkesës e zënë shtetasit nga Kosova, Maqedonia dhe emigrantët shqiptar. Po kështu ka kërkesë të lartë për katin e parë të pallateve të ulta në zonat rezidenciale të Gjirit të Lalzit për shkak të shfrytëzimit të lulishtes dhe ofrimit të më shumë privatësie. Për këtë tipologji ndërtimesh janë rritur çmimet në komplekset rezidenciale në këtë zonë. Agjentët e shitjeve në Durrës parashikojnë të ketë një bum kërkesash për prona në të gjithë Bregdetin Adriatikut, sidomos nga shtetasit të huaj dhe emigrantët, duke shpjeguar se tërmeti 26 nëntor 2019 nuk ka ndikuar të shitjet në Durrës.